Përshëndetje të gjithëve. Sot në vjetorin e 11-21 janarit ka arsye të vjetra patjetër për të qenë me kokën varur, por ka dhe arsye të reja, besoj unë, për ta ngritur kokën lart. 11 vjet më parë u vranë 4 protestues paqësor, krejtësisht pa rrezikshëm për kërkëndës. Në kohën kur protesta po shpërndahej dhe në 4 pika shumë të largëta nga objekti i rëndësisë veçantë kryeministria. Dhe kujtoj me këtë rast se në atë protest, e cila është e vërtet degradoi në disa djegje po larg objektit të rëndësisë veçantë, kryeministria nuk u prek nga askush dhe nuk u prek nga asgjë. Madje besoj se shumë kujt mundi kujtohet, aso kohë ajo ishte rrethuar me gardh. Dhe duket tamam si një vile madhe private e atyre pasanikëve ish sovjetik, dhe jo si pallati një qeverie demokratike. Dhe asnjë protestues nuk e ka përcjellur atë gard, asnjë shishe me benzinë, flakadan, gur, nuk u hodh për te atë gardi në drejtim të mureve, asnjë zjarr nuk e përpiu pemën famshme pranderës, që është në ditën e parë që është hapur e derë në gjysmën e parë të shekullit kaluar, shumë e radhë shkurt, asgjë nga ato që më pas ndodhën shumë rëndom për balë kësaj godine kur palet politike ndruan vëndet dhe kur pala që sot mbrohet me dyert binduara të shqupi dhe mbrohet nga pala që sot sulmon me qysqi dhe me shkallë zjarë fikës të shqupin, ishin bashkë në agresionet e panumërta mbi kryeministrin. Pash sot komentatorë që flasin nga mbrapa bravës apo nga maja shkallës, duke thënë se fajn, kjo është thënë, sigurisht shpesh qysh në kryet herës, por përsëri, duke thënë sot, se fajin për vrasin 20 janarit dhe kam unë. Pse? Se i thira njerëzit në protest. Ndërkohë që nëse nuk ndalemi tek kriminalët që tërhoqen këmbën e pushkës, në fakt, fajtorët e vërtet për ato vrasje, gjenden njëri mbi foltoret e ati revolucionit që synon të marri shupit, dhe tjetri pas dyerve të blinduara, që synon të mbaj bravën e shqupit. Tani, të thuash se 4 njerës u vranë, sepse nuk duhet shkoni në bulevard atë ditë, do të thotë të mos meritosh asë edhe një koment. Jo, unë nuk do të vazhdoj të komentoj këto komente. Ndërkohë që meritojnë pa tjetër një koment, ata që thonë se fajin e ka mund dhe ka qeveria, pse fajtorët e vërtet ende janë të lirë, dhe madi vazhdojnë t'jamin dhe shfaqje, seriale për plasjesh të dhunshme mes Tiranës. Tani, unë nuk hy tek njerëzit që u shmangin përgjësive, as tek ata që nuk din kërkojnë ndjes, kur janë apo ndjen përgjegjës, qovë dhe moralisht, për faja apo gabime, dhe për këtë, besoj që kam dhënë më shumë se një provë. Por në këtë rast, realisht, jo vetëm që nuk shoh asnjë arsye për të menduar dy herë për ballë kësaj akuze, por kundrazi. Dhe të dëshiroj ta dëgjoni me mendje, unë sinqerisht besoj se ne kemi shlyer atë pjesë detyrimit që na takon në raport me dëshmorët e 20 janarit dhe këtu se kam fare fjalën për shpalljen e tyre dëshmorë apo për çfarëdo lehtësie që ne mund të kemi krijuar për familjarët e tyre të shkëlqyer. Jo, këtu e kam fjalën për reformën në drejtësi. Për reformën në drejtësi,
e cila përgojohet për dit nga kundështarët e saj, e cila denigrohet për dit nga armiqtë e saj, e cila përbalet dhe masakrohet për dit, foltore në foltore, brav më brav, kanal më kanal, portal më portal, çadër më çadër, klub më klub, salon më salon, por që është pa asnjë dyshim guri i themelit të munguar prej 100 vjetësh në këtë shtet, ku drejtësia s'ka qenë kurrë drejtë, s'ka qenë kurrë barabartë, s'ka qenë kurrë drejtësi. Po ka qenë ose një gur në duart e pushtetit për të vrarë, burgosur, sakatuar armiq sipas oreksit diktaturës proletariatit, ose një gur në kandarin e pazarlëqeve me drejtën e tjerëve, në daç para komunizmit, në daç pas komunizmit. Dhe për herë të parë, duan s'duan ata që nuk duan. Ose pastaj urdhëroni të flasim me argumenta, të flasim me fakte. Për herë të parë, qysh kanë krijimi i shtetit shqiptar, është vënë një gur themeli për drejtësinë në Shqipëri. Me reformën drejtësi. Dhe këtë gur e ka vënë kjo shumicë qeverisë. Kjo parti në pushtet. Në drejtimin tim, natyrisht, dhe pa diskutim, bashkëpunim të ngushtë me aleatët strategjikë të Shqipërisë, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Për herë të parë në historinë e shtetit tonë, e ardhmja e drejtësisë nuk është bloz, edhe pse sot mja nuk është roz, por nuk është bloz e ardhmja, siç ka qenë para komunizmit, siç ka qenë gjatë komunizmit, siç ka qenë dhe pas komunizmit, dhe i ditën, kur më në fund, erdi në qeveri një parti, Partia Socialiste, dhe jam shumë krenar ta sjell këtë tokë fjalësh, Partia Socialiste, sidomos kur flasë për reformën drejtësi, dhe mori për sipër, të vendosi këtë gurë themeli, dhe pas një përpjeket madhe, reformën drejtësi kaloi në parlamentin shqiptar, vetëm para disa vitesh. Unë e kam shumë të qartë që durimi është një mall shumë i rrallë në këtë vend, sepse në këtë vend njerëzit kanë pritur shumë në të gjitha aspekte. Po sidomos kur vjen fjala e drejtësia, të kërkosh durim është si të kërkosh një sakrificë shumë të madhe. E kuptoj këtë shumë mirë dhe jam unë më i paduruar i sa për dijeni, megjithëse shtrëngoj dhëmbët dhe vazhdoj duroj, sepse shumë vjet kanë kaluar edhe në tonë duke prit bashkoj drejtësinë me drejtësi, por ama një gjë duhet ta kemi shumë qartë që gjithë. Dhe para se të them këtë, do të them edhe diçka tjetër. Mua mund më shfryeni sa të dëshironi. Për çdo gjë, s'ka si problem realisht dhe përderisa unë kam zgjedhur të komunikoj me njerëz të zakonshëm. Duke hyrë deri këtu, deri në faqen time në Facebook në përkomente dhe duke dhënë duke marrë në çdo kohë kur unë kam pak kohë, sidomos kur janë në makinë. Si askush më parë besoi dhe askush më pas dhe për këtë s'kam asnjë dyshim, atëherë unë i mirëpres të gjitha. E bëj këtë sepse kam një respekt shumë të madh unë për ata që më kanë sjellë këtu dhe më kanë besuar këtë detyrë dhe më kanë bërë këtë nderë që për mua është nderi më i madh që mund t'i bëjë një njeriu, të drejtoj vendin e vet. Dhe kështu i konsideroj realisht të gjithë ata që marrin pjesë në komunikimin këtu, apo të gjithë ata që ndesh kudo, si njerëz të cilëve duhet të shërbej me respekt. Pra të parë duhet të dëgjuar. Por ama as mund të kërkoni llogari mua për 30 vjet apo për 100 vjet. As mund të kërkoni dhe të pamundur. Funksionimin e plot dhe siç e dëshirojmë gjithë të drejtësisë kur akoma së shtar boja e vulës mbi ligjet e reformës drejtësi. Se kjo është një soj si të kërkosh që një fëmijë të bëhet 40 vjeç brenda 4 vjetësh, për shembull. Meqë ti nuk duron dot çarat, meqë ti s'ke durim ta ndihmosh të mësoj, të hecë, të mësoj, të ledzoj, ku
kuptoj botën, të bëhet 40 vjeç. Ndërkohë që ne flasim, nuk është se asgjë s'ka ndodhur. Se ka ndodhur, po ndodh diçka që as nuk mund t'imagjinoj deri për para pak vitesh kur kaloi reforma drejtësi. Po pastrohet masivisht lumi i papar në sistemin e drejtësisë. Ai lum, gjykatës e prokurorësh, që kanë qenë ekzekutorët e drejtësisë. Ai lum, gjykatës e prokurorësh, që kanë shitur e blerë drejtën si pas qefit, dhe ai lum, gjykatës e prokurorësh, pa pastrimin e cilit gjithçka tjetër është e kotë, përmes vetingut. Vetingu vazhdon, lumi nuk mbaron. Dhe gjykatës dhe prokurorë që janë pjesë e këti lumi dhe që sot vazhdojnë të jenë sistem, sepse që ka rrada, vazhdojnë të bëjnë kërdirat, pa imaginushme nga herë. Kap qat kap, është parë se të za të ngecin në rjetën e vetingut, madje, ka prej tyre që kur vjen dita vetingut ikin vetë, s'pare që i den fare, se kanë baruar pazarët. Ama, gjithë kjo neveri, duhet duruar, duke shtrënguar dhëmbët, dhe duke zhduar punën me durim, se nuk jemi në vitin 1945. E kam thënë shpesh këtë, po do ta them sa herë që do flasim po për këtë. Sepse ka akoma dhe sot sa duash njerëz që ma kërkojnë mua, që ja kërkojnë qeverisë, që ja kërkojnë pushtetit politik, që kërkojnë pushtetit ekzekutiv dhe legislativ, që të bëj hetime, të bëj gjyqe, të bëj arrestime. Si mund ndodhi kjo? Në çfarë forme? Vetëm duke kthyer orën mbrapa. Duke shkuar në vitin 1945. Ose në njërin nga vitet zgjidhje merit, kohës kur hetimet, gjyqet, arrestimet, pushkatimet i bënde partia në pushtet me urdër të sekretarit parë. Kjo nuk mund ndodhi. Prandaj ky është i proces. Dhe mos harrojmë kur flasim për drejtësinë dhe kur referohemi vendeve të tjera që ne kemi bërë reformën drejtësie dhe kemi vënë gurën e themelit para 3-4 vjetësh. Apo 5 bëhen tani. Çfarë janë 5 vjet në historinë e një vendi, edhe pse në jetën e një njeriu janë jo pak, çfarë janë në historinë e një vendi? Ndërkohë që në historinë atyre vendeve të cilave ne i referohemi për drejtësinë, hetimet, gjykatat, vendimet e pavarura jepeshin dem babaten në kohën kur ne s'kishim shtet, s'ishim shtet, nuk ekzistonim si shtet, ishim një provincë në periferinë e perandorisë, plot pluhur dhe pa asnjë sistem shtetëror. Pse po i them këto? Po i them këto për të thënë që sot është një ditë më e mirë se sa një vit më parë. Një vit më parë ishte një ditë më e mirë se sa 2 vjet më parë. Në 21 janar, në raport me nxjerrjen deri në fund të përgjithësive. Pse është një ditë më e mirë? Është një ditë më e mirë sepse sot nuk jemi më në kushtet kur ishim të etur për të parë drejtësinë të fillonte të funksiononte dhe s'kishim asnjë gur themeli, ishim në ajër. Në ajër mbi një knet. Sot kemi vënë një gur themeli. Fola për vetingun. Sot është rihapur gërdeci. Është rihapur një nga dy kapakët e rënd të dy tragedive të mëdha, të dy vrasjeve shtetërore. Lere se qarë thot njëri e tjetri. Dy vrasje shtetërore, dy tragedi që ndodhen për shkak të korrupsionit shtetëror, të krimit shtetëror, është rihapur gërdeci. E pra, ai gërdeci me cilin u vu një kapak. Si që u vu me 20 janari. Nga e drejtësia e kalpsirave që po pastrohen nga vetingu, është rihapur.
Dhe sot pohetohet, dhe pohetohet nga spaku. Spaku nuk është një forcë çuditëbërëse. Nuk është as FBI-a. Nuk është as një strukturë e jashme në vënde ku këto struktura funksionojnë prej kohës kur ne që flasim këtu s'kishim lindur akoma. Por është një foshnje e cila ka filluar të belbëzoj, e cila ka filluar t'japi shenja dhe para, e sa po lindur, e pra ka rihapur, gërdeci. Dhe unë jam i bindur që kjo është rruga, dhe unë jam i bindur që ajo fjala, drejtësia vonon për nuk harron, sot ka kuptim të qartë dhe të plot. Duam apo s'duam? Duan apo s'duan? Sepse nuk ka një mundësi tjetër. Nuk ka një tjetër rrugë. Dhe unë i kuptoj të gjitha insinuatat, i kuptoj të gjitha akuzat, i kuptoj të gjitha teoritë e konspiracionit, sepse padurimi dhe padrejtësia për një kohë gjatë ka krijuar një teren shumë pjellor për të gjitha këto. Aq më tepër që reforma e drejtësisë sulmohet vazhdimisht, sulmohet për ditë, nga mëngjesi deri në darkë. Pengohet nga mëngjesi deri në darkë, sabotohet nga mëngjesi deri në darkë, por ecën, ecën. Unë do doja të kishte ecur shumë më shpejt. Kush nuk do të donte nga ne, por objektivisht a mundet të ecte shumë më shpejt? Nuk e di, nuk jam i sigurt, sepse këto janë procese. Shtetëndërtimi është një proces. Shumë i ngjashëm me rritjen e një fëmije. Shumë i ngjashëm me rritjen e një fëmije. Është një krahasim që mua më duket shumë shpjegus për çka duhet të. Nuk mundet dot në një vit të arrisësh fëmijën 10 vjet, në 2 vjet të arrisësh 20 vjet, në 3 vjet të arrisësh 30 vjet, në 4 vjet të arrisësh 40 vjet, dhe në 5 vjet të arrisësh 50 vjet. Nuk mundet. Do kohën e vet. Shumë e thjeshtë. Dhe këto që thash janë edhe një reflektim mbi një sër komentesh që lexova kur përgatisja këtë komunikim. Dhe ndërkohë, ka pyetje të tjera. Pse nuk shpejtohen procedurat, po pritin sa të marrin mandatin? Nuk ka lidhje kjo me mandatin. Nëse ka këtu midis nesh, midis gjithë të paduruarve për drejtësi për 21 janarin, një mundësi për të bërë një klasifikim padurimi, unë pretendoj vendin e parë në padurim. Sepse e ndjej barën e madhe të kësaj padrejtësie për 1001 arsye dhe lidhja e vazhdueshme me familjet ma bën këtë shumë të nxehtë. Por e thash dhe po e them, kjo nuk ka lidhje me mandatin e qeverisë, kjo nuk ka lidhje me politikën. Kjo ka lidhje me institucionet e drejtësisë. Ne kemi bërë maksimum, kemi bërë një reformë drejtësie, e cila nuk është perfekte, pa diskutim. Dhe procesi i zbatimit saj nuk ka si tjetë perfekt. Nuk ka si tjetë perfekt. Pa tjetër që në procesin e zbatimit, një projekti ka pengesa, pa tjetër ka të papritura, pa tjetër ka edhe gabime, pa tjetër ka edhe momente kur projekti duket sikur nuk funksionon. Patjetër këto janë të gjitha, po janë pjesë e procesit. Është rritja e një fëmije. Ku asgjë nuk është lineare. Asgjë nuk është lineare, por ama procesi po vazhdon. Dhe kjo është më e rëndësishmja. Pra e ardhmja e drejtësisë për herë të parë, qysh nga reforma e drejtësisë, nuk është bloz, nuk është bloz. E ardhmja është roz. E sotmja, patjetër që është më shumë bloz se roz. Nuk diskutohet. Se nëse do të ishte kaq e thjesht, do kishim të gjithë do e kishim bërë kështu. Të gjithë do e kishim bërë kështu. Por fakti që ka Suedi, ka Gjermani, ka Francë, pastaj ka Poloni, ka Hungari, ka Rumani, pastaj ka Ballkan, pastaj do të thotë që ka procese të cilat kanë ritme të ndryshme. Për arsye historike, për arsye
të traditës për arsye, të dijes për një mijë një arsye. Drejtësia e vënuar nuk quhet drejtësi, thot Sander Çajani apo Çajani. Drejtësia është gjithmonë drejtësi. Drejtësia është gjithmonë drejtësi. Lazion të Nejgjigjiu thot homajët dhe buqetat më të mire janë duke vendosur drejtësi për autorit që sot livadisin për folklore dhe janë non grata. U preshin në paqe. U preshin në paqe dhe janë 100% dakord. Kjo është e vërtet. Është shumë e vërtet që homajët dhe buqetat janë respekt, por homajët dhe buqetat më të mira janë dënimet për fajtorët. 100% dakord. Erdhe me parullë të madhe në pushtet të Arben Zgura se do zgjidhë që të njenarën dhe gërdesin, po bën 9 vite dhe s'ke bërë asë gjë, më tepër se shbërën ato për para. Ato për para, i dashur Arben, vristin. Vristin njerës. Vristin protestus të pafajshëm. Të parëzikshëm. Vristin protestus që ishin qytetarë në drejtën e tyre. Dhe bënin shumë e shumë gjëra të tjera, që mos i numërojt gjitha. Kurse, ne jo s'kemi bërë asgjë, po kemi bërë diçka shumë të madhe. Diçka për cilën historia do të flasë shumë më qartë, dhe shumë më mirë se sa që mund të flasë dhe unë sot, nuk diskutohet, që është reforma drejtësi. E kemi vendosur një gurë themeli në drejtësi Arben. Një gurë themeli për një ngrehin komplet munguar. Për ndërtimin e një katedrale aty ku ishte një kënet. A e kupton? Ja, këtë kemi bërë ne dhe prandaj e thash në fillim që ne e kemi shlyer pjesën tonë detyrimit sepse ne nuk bëjmë hetime, ne nuk bëjmë gjyqe, ne nuk japim vendime, nuk bëjmë arrestime, nuk burgosim njerëz, sepse jemi në një sistem demokratik, ku janë të ndara pushtetet dhe ku jo vetëm që nuk mundemi, por nuk kemi asnjë drejtë sa çojmë në vëmend se mund të bëjmë gjëra të tilla, sepse kjo është e dënueshme. I dashur mik. Oh, Ilirmeta sot ikën kosh dhe zgjohet merret me dekorata dhe pse gazetarët e pyetën për Ilirmetën Janari, nuk u përgjigj, po çfarë përgjigjet Ilirmeta për Ilirmetën Janarin? Si prisni Ilirmeta të përgjigjet për Ilirmetën Janarin dhe çfarë mund të bëj tjetër Ilirmeta përveç se të shpërndaj dekorata? Dekorata pa asnjë vlerë, pa asnjë kuptim, pa asnjë përmbajtje. Që janë një tallje e madhe me ata njerëz që për fat keq shkojnë dhe i marrin akoma dekoratat e Ilirmetës sepse janë realisht bosh në përmbajtje, bosh në kuptim, bosh në vlerë. Alket Marinela Mullaj, me diu shikon dhe qesh, gëzon milionet e euro që bërën atë biznes, vetëm Zotit bëvë drejtësi. Jo, drejtësin dhe bëjë drejtësia dhe gërdeci është rihapur, Alket, po hetohet nga spaku. Dhe si që mund të kesh ndjekur, ose në base dhe nuk e kesh ndjekur, se të një, këtu ka një mori lajme që çdo ditë, gjukata e rihapi, duke thënë një fjalë shumë madhe. Për pretendimin që me dhe mek nga qënë ke gjukuar. Jo, nuk është gjukuar. E pra, durim dhe unë e bindur që më herë se vonë do të vidita që gjukata do të thotë jo, 20 janari nuk është gjukuar. Dhe nëse më lejoni, gjyqet kësaj natyre, proceset kësaj natyre, tragedisë kësaj natyre dhe në vëndet me drejtësit shumë të konsoliduar marrin shumë kohë. Shumë kohë. Por nuk vënoj. Dimitri Tako, besoj se drejtësia dhe vendos një ditë dhe vrasit të marrin dënimin. Edhe unë kështu besoj. Dhe e besoj që çdo ditë më shumë. Nuk po kupton populli i shkret, thotë Besim Kuja, çfarë faktesh do kjo drejtësi kur Berishën drejt 8 janar. Për Berishën deri në 8 janar në 30 vjet dhe nuk i hyn gjëm në këmbë, ne arrestonin zgjënjurit dhe protestës, ku kryesori vazhdon me kërcënime, ja përsëri, ç'ne arrestonin, ne nuk arrestojmë. Qeveria nuk bën arrestime. Partia në pushtet nuk merret me arrestime.
pushteti ekzekutiv në demokraci nuk ka lidhje me arrestimin. Shumica qeverisëse jo nuk bën, po është e ndaluar të bëj arrestime. Arrestimet i bëjnë prokuroria në bashkëpunim me policinë apo policia në bashkëpunim me prokurorinë, me vendim gjykate i dashur besim. Dhe populli nuk është as pak i shkret, dhe populli, ky popull kupton shumë më tepër se sa çdo individ që flet në emër të tij, dhe jam i bindur që dia dhe urtësia e popullit e kanë shumë qartë se çfarë ka ndodhur, çfarë ndodh dhe çfarë do të ndodhë. Jo në aspektin e parashikimit të ardhmes, por në aspektin e ndjesisë në raport me të ardhmen. Kështu që mbi gurin e themelit, mbi gjithë punën që bëhet për vazhdimin e pastrimit të lumit, mbi punën që ka filluar nga institucionet e reja, në ratë parë nga SPAKU, që është institucioni bazë i hetimit, dhe mbi të tjera akoma, hap pas hapi, po ngrihet katedralja mbi ish kënetën, kënetën e madhe të 100 vjetëve, ku s'pati kur drejtësi, po drejtësi ishte vetëm një gur kandari në përpazare, apo një gur për të vrarë njerës, e për të burgosur njerës, e për të sakatuar familje, për 25 vite e regjimit diktatorial, komunist. Nikolaj Shyti, prokuror SPAKU që marrin miliona lek në muaj nga taksa pagusit shqiptar, kanë frikë të vendosin drejtësit, lutem, sepse këto milionat nga një anë, këto frikrat, e këto akuzat globale, nuk në qenë asgjë fundi. Nuk në qenë asgjë fundi. Kur thua ti që po bëjmë drejtësi, thot Fredi me Zeqari që jenë kërë shtetit, kur ndihesh ti që do bëjmë, do më thënë që në të ardhmen, kur ndihesh ti pa fuqishëm për basa gjënë, dhe po në jesë dhe thjesht që gjithë dhe ndihem në patensin, gjithë dhe hapë që jetin, po t'ishe ti i vendosur, jo vetëm që këtë do t'ishe. I dashur Fredi, unë jam i vendosur, se po të mos isha i vendosur, nuk do i hyja fare e reformës në drejtësi, që t'jemi të qartë. Unë jam i vendosur, se po të mos isha i vendosur, nuk do vazhdoja të rria këtu me këmgullje dhe kokëfortësi. Unë jam i vendosur, se po të mos isha i vendosur, nuk do dilja sot të vendosja lule, aty ku janë shenjat e të rëndëve në 21 janar. Por, edhe një herë, sistemi që kemi zgjedhur i ka ndarë punët. Dhe për këtë arsye, në një kuptim të caktuar, jemi absolutisht jo vetëm të barabartë, por edhe të pafuqishëm. Përballë padurimit tonë që shpeshherë na vë poshtë. Sepse jo më larg se sa pak ditë më parë, unë fola, ministri i drejtësisë foli për një rast skandaloz, ku një gjykatëse skandaloze, një ordinere, në kuptimin më të plotë fjalës, i ran desh një projekti të madh të qeverisë për fëmijët. Edhe bllokoi projektin për llogari të një individi. E atëherë, sepse ende sistemi është në pastrim e sipër i dashur Fredi. Dhe nuk ka një forcë që mund ta bëj këtë sa hapem dy sytë. Nuk ka, nuk ekziston. Lëre se çfarë thon, jo po kontrollon ky të gjitha etj. E para njëri kjo është e pavërtetë. E dyta, nuk funksionon kështu, nuk funksionon kështu. Pse ai blogu thot sa i mirë se nia që ishte shkaku u ngjit lart, u ngrit lart dhe më lart. Tani i jam përgjigjur shpeshherë kësaj pyetje. I përgjigjem prap pa asnjë problem. I jam përgjigjur shpeshherë, por i përgjigjem prap pa asnjë problem. Dhe ju them prap e prap e prap që Ilir Meta është zgjedhur president me votat e tij,
jo me votat tona. Ne nuk kishim vota për zgjedhur president të Republikës. Nuk i kishim. Se po të kishim votat, sigurisht nuk do zgjidhim Ilir Meta. Por nuk i kishim votat. Dhe mes një të keqeje, si ajo e zgjedhjes së Ilir Metës, dhe një të keqeje tjetër, shumë më të madhe, si ajo e rifutjes vendit në një proces kaotik nga e para, ne zgjodhim të keqen më të vogël. Dhe për më tepër, me bindjen që t'i jepnim opozitës presidentin. E kam thënë një ditë në parë, ku Ilir Meta ende nuk e kishte nxjerrë kokën publikisht, por ndërkohë kishte nxjerrë kokën fare qartësisht, jashtë kamerave, se ishte aty një kolone pest e opozitës dhe frontit kundërshtis me Partinë Socialiste, me qeverinë dhe me mua. Ka që thjesht. Mirteza Topulli thotë mund ta keni shkarkuar presidentin, mos e di unë, ai drejtoi zgjedhjen jashtë bashkisë ditën e djeshme apo çe deshe s'ka gjë. Jo, Mirteza. Shumë e thjesht, përsëri. Ne e kemi shkarkuar Ilir Meta. Parlamenti e ka shkarkuar Ilir Meta me votim të fshehtë. Ilir Meta është një president i shkarkuar nga parlamenti, por procedura e formalizimit të shkarkimit ose jo të presidentit kalon nga gjykata kushtetuese. Janë të ndara pushtetet. Unë nuk e kuptoj se si ka akoma njerëz sot që kërkojnë nga unë, që kërkojnë nga qeveria, të bëj punë që nuk janë punët tona. Nuk jemi asë në monarki, nuk jemi asë në diktaturë, nuk jemi asë kushtet një pushteti absolut, pavarësisht se një tuf njerëzish që janë të frëmzuar vetëm nga instiktet e urrejtjes, të inatit, të mlefit, të hakmarjes, flasim për regjim nga mëngjesi deri në darkë. Cili regjim? Cili regjim? Nëse këtu do ishte regjim, këtu shumë gjëra nga këto që flasim as nuk do diskutoheshin më, dhe nëse këtu do ishte regjim, këtu s'do kishte njëri që do guxonte të hapte gojën e të fliste për regjim. Çfarë u bë këto 11 vite? Këto 11 vite u bë si vion. E para, fituam zgjedhjet. E dyta, u angazhuam për reformën drejtësi. E treta, bëm reformën drejtësi. E katërta, nisëm procesin e pastrimit të llumit të sistemit drejtësisë me largimin e gjykatësve dhe prokurorëve të korruptuar që vazhdon sepse llumi është pa mbarim. E pesta, filloi ngritja institucioneve të reja. Prokuroria speciale kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, SPAKU, gjykata speciale, janë dy institucione të reja, të cilat kanë filluar të funksionojnë. Këto janë bërë dhe nëse këto duken pak, patjetër që nuk ka si duken shumë raport me një pritshmëri shumë të gjatë, po mbesoni, janë shumë për harkun kohor në cilin ka ndodhur. Janë shumë. Përse drejtësia e re nuk po funksionon? Drejtësia e re ka filluar të funksionojë. Por është, thash dhe njërë tjetër, një foshnje e cila ka filluar të hedhë hapat e parë dhe kërkon kohën e vetë. Forcimi i muskujve të kësaj drejtësie të re kërkon pak kohë. Nuk mund tjetë një proces sa hape mbi sytë, se tishin gjërat kaq të thjeshta, po ju them që do i kishin bërë të tjerët përpara. Nuk do i vinte rradha një piktori që të bëjë kryeministër. Shumë faleminderit.